rikthyem në studio miqtë e mi të dashur, tashmë është rada për bisedën në studio. Sot do të flasim me një këngëtare e cila është e veçantë me zërin e saj, si dhe me stilin e saj të muzikës. Jeton në Zvicër, e dim që shqiptarët anë mban botës gjithmonë, po na bojnë krenar, sidomos në fushën e artit dhe kulturës. E kam fjalën për Leonita Asllani, që njëkohësisht është tekstshkruese, kompozitore, pianiste, kitariste, një artiste vërtet. Përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Faleminderit Leonita që edhe ti ke zgjedhur me kalu një pazite bashkë me neve dhe pse ju më njoftu pak më shumë për punën tënde. Qysh po kalon as pari në Kosovë? Jo për pushime? Po kam marr pak për pushime, më shumë përderisa jemi të i majt, dhe më thonë, për shkak pandemis, jemi të i majt edhe këto pak me menaqen. Online, të më kështu. Po. Dhe më thonë, kitë pun jetë i bo online edhe po ki pak ma shumë kohë. Qush është gjendja atje? Qush e kilojnë që sa ku ke ardhë këto? Ka rreth që 2 muaj, më me thonë, që jam këto. Mirë, do me thonë, këto është pak ma lirë me lëviz, me dojë. është pak ma qitë, po, pa qitë. Edhe pak ma mirë. Apo pritonë mu këthyja? E shumë. Se zagonisht këto është atmosfera pak ma dinamike. Po, unë e thashë që je kitariste, je pianiste, tekst shkruse, këngëtare, artiste, në kuptimin e plot fjales. Ku e gjim vetën, ma shumë? Përveç muzikës, kohës fundit jam të e gjithë vetën edhe ma shumë të e këfilmat. Edhe aktore? Po, jam... Veç ka kemi njës me i punu edhe dy filmat Zvicran, me producenta Zvicran po ashtu. Ka kemi njës për shkak pandemis, do me thonë... Ka me puna pak në gjysë. Do me thonë, është... Jam filma që jam producenta Zvicran. Po. Edhe, qka ka në bëj? Filme trajë gjatë besoj? Një film e kemë Turisit dhe Alienet është ma shumë si komedi, kurse tjetëri është serie. Po me lojna me e bëtë serie. Do me dojnë serie. Ta morë ma mirë, sepse jënë ma gjata dhe nga mbalë ma shumë afer ekranit. Po, saj për këtë aktrimit edhe muzikës, ke pas përbuja dhe ma herët në aktrim, sepse në muzikë kemi parë me shumë kovira, shumë pjesëmarje të ndryshme? Po, për muzike ke po edhe vetë, për filma jo edhe shumë, veç shfaqe shumë thjeshtë. Qësh lindi, ndosha dhe ftesa ideja që në Zvicër me punu edhe për filma edhe për serial? Po, isha me një studio, ku kom përfumu në me një televizion kërë u kështu bëtë të i fa është në Zvicër, edhe aty e takova Angelo Borer, një për producentave shumë të mirë Zvicëran, edhe ashtu si në muhabet, ashtu që thmona dhe e kom posë ondër, edhe tani janë isëm. Fatë, do me thonë këtë pjesë, do me thonë fatë, edhe talenti nuk është që mungon. Qa ndjenje ke posë kur filove me gjeru pjesë të ndryshme? A ke mujtë mi majtë me në tekstët, ndoshta edhe kolekt me zveti, që shë keni kalu? Qasoj ku e sa keni punu pak rrëdhë gjerimeve? E më përgjësi u konë shumë mirë, edhe tekstët, nuk jo në kone dhe shumë të fështira. Dhe më thanë ke kalli unë. Po, një shumë. Këtu në Kosovë e ke edhe menagjerën me veti. Po. Dhe më thanë jenë në stop me ta edhe ne i përshëndesim shumë. Po më full pak për lidhja me menagjerën që e ki, besimin që e ka ndaj ti e po dhe ti ndaj saj. O shumë të përshëndesim. Kështë është ma shpari menagjera jote? Menagjera e rejtë, dhe më thanë këtu në Kosovë, është Esidora Koba. E përshëndes shumë, është të të në studio. E përshëndesim edhe në shumë. është shumë e përkushtusme edhe thish ka shumë vesh për muzike dhe që ajo ti të... Që shtë indi kontakti me menagjerën në Kosovë? Po e nga njëftu thish si shoqe edhe tani... Pasionin ndështë edhe për muzikën edhe talentet që... Edhe e kum po që është një person që shumë e donë, do me thonë, e donë muzikën, e dhe në artin përgjësi edhe pse jo. Êshtë interesant sepse, është interesant kër kemi dy femra që bashkëpunojnë për një sukses të përbashkë, do më thonë e kemi po që shumë shpesh kemi menagjer të ndryshëm, po ju dy femra cilat e përkrojnë njëna tjetërën që një projekt me jetës për para, është kjo ndështë edhe një ndjenjë pak më ndryshe? Shumë e mirë. Êshtë ma ndryshme. Edhe shpesojnë atë që kena me vazhdu me punu shumë gjatë bashkë. Që sa ko është jenë në menagjimin e... Që 2 muaj, do me thonë, kërë kom ardhë në Kosovë, kom njoftu edhe tani... Ta shë jemi një gjë bashkë. Me disa punë. Cila gjënë këshila që ti jepë menagjerja, sidomos në tregun e muzikës këtu, ka diqka që në stëmë në shtadet në bikqyrë, ti jepë këshila, të mësonë sa ma shumë se qësh funksionën të na? Okej, unë jëmë tip që shumë jo pritoj emisioneve, shumë jo pritoj, nëjse edhe,
përshavu koncerte, o ishtu, ko ka njerë që ishtu, e kështu, apo peqë që ja kom njësë përshavu dhe me përnu me ta, që të mojnë kore sakt. A, do me thonë, menagjerjat ka ndimu shumë këtë pjesë me hekë pritesën. Po, fatit. Mirë shumë. Sa i përket muzike, sa shë e ki një stil të veçantë, të pëlqen ma shumë kjo stili që bënë, apo ki qef me eksperimentu dhe pak ma shumë? Unë ngoj, qdo loj muzike, po kom qef me bënë stilin ta. Stili jo. Kjo është që punon vazhdimisht. Projektet e fundit, diçka rreth muzikës që ki gati? Po, e kam një cover gati, po për shkak pandemis, të thashe dhe ma herët. Kam një balad Shqipe, është me gjimtari, ku e ka këndu ma herët Sinan Vlasaliu. Besoj që sa jam Kosovë, kena me e punu bashkë. Edhe sa ku prafërsisht jenë Kosovë, a ki në i plan ose diqka? Besoj që në fund të marësit më duhet me shku, po të këqyri, se po më rritë të anë shumë. Po të rritë këto më shumë, edhe ndoshta ta shjem su edhe ushqimet edhe daljet edhe ne janë me shoqëri. Pa tjetë. A tjenë ndoshta duhet më këty edhe me punu intenzivisht. Ta i përket projekteve të filmave, kina i datë kur keni më rikëty me gjirime? Po ta shpekqyjmë prill, normal edhe në maj e kemi edhe koncerte, po kena me ja fillu edhe me filma, a mo krejtë më varet qysh është situata. Po, kejnë varpi situatës. Me virusin, që e ki pas pun gjatë kësaj kohë? Mirë. A të kara virusi, a ki ka ju? Jo. Jo. Testët besoj që i ke bon, do shta kur të kara me lëvizë ose diçka. Ka qene frikshme kjo pjesa me bo testin? Jo. E se ke pas problem? Se kom pas. Ok, të flasim pak edhe të puna e stilit, veshjes, lukut në përgjithësina femra, tjenë pak që mundohemi, ndoshta me i bledo gjana, do sene, me kompletu, me këshu në Instagram, që ka po bot, sa jetit e kjo pjesa? Jam po edhe ma shumë është edhe menagjeri. A, do me thonë, gjysën e punve ki gati, kështo mirë, edhe të menagjeri. Apo besoj që edhe me pëlqimin tënë, mund është mi gjithë stile të krejto ku, një është i marahat, ndoshta ma sportive ose diqka? Po, ma sportive, po cross edhe tjera. Qështë është muzikën tonë për gjithësi shqiptare, këngëtarë tonë që bujnë projekte, tash më kanë shpërty edhe për te i kufive, shumë pjesë nga Europa, apo ndëgjotë edhe muzika shqipe? Mujë me thonë që nda jemi talentët matë mirë që existojnë, jo vetë pëse jemi shqiptarë, amo flitët edhe atja dhe gjithë mona, vëtën thonë që Albanian people janë ma talentat. Ma talentat muzika për në gjitho fush? Muzika dhe në gjitho fush, qka i përket artë. Po, Leonita, në familjen tëane, ka persona tjerë që mirën me muzikë, familjarë tjerë? Po, ma herët janë mirë Kate, po tëane kanë hi me dritime tjera. E ki tri familjen Zvicra, po? E jo, veç, dhe më thonë këto janë veç shprend edhe gjyshe. Vesh prend i ki këtu? Po, edhe motra tjetë që anë ketë. Mirë talon, pas kara kështu me pushu, të prend edhe me kuan mirë. Besoj që ta shkanë më mërzit edhe ata kur njësë është të se jem su që sa ko këto. Mirë shumë në Zvicër, si njës dita jote? E shumë mirë, me punë, me... A je person që zgjuash herët apo ma vonë? A je person i mëngjesit? Normal po se atje kena shumë obligime, do me thonë se për universitet, tani prova, pun pak, amo, mirë. Po, the motrat i ki në Zvicër, a e ka në data zonin e mirë që shekite? Po, motrat edhe motrat ma jetë ju në merë me muzikë, po si thash që e ka në lonë. Po, Leonita, të kemi po edhe në për talent show që janë bajtë në vendet tona në përgjithësi, qëfar përvoje ke pas? Kush ka qenë ai personi që t'ka shty me shku në talent show? Moj me thonë që ma shumë shoqënia edhe rejting ushtë. Do me thonë vetë që këto dy pjesë, po besoj që edhe dëshira jote ma shumë për me këndu edhe në vazhdu. Ta është do me thonë moj me... Me t'jabë edhe dy njës të reja, dy lojme të reja. E ko marrë një ftes për Voice of Switzerland, po e ko marrë një të ko edhe një ftes për God's Talents Amerika. O, zot, një të vërshë sukcesa. Jemi të këqyme menagjerën, të punu edhe me këqyme me cilën pjesë. Urime, fillim ish për këton të ftesa, mund është mi pranu dyat apo do të veç njënën? Jo, normal njënën, po për këtë arsyje.
është pak vështirë. Do më thonë, edhe në Amerikë, nëse pranon Amerikën, të duesh me udhtu për Amerikë dhe me shku atje. Qush të artë ftesa, ke konkuru, apo qush funksionan kjo? Kish konkuru edhe... Me video besoj, ose diçka, dhe të ka artë ftesa. Qush jeni? Edhe sa ku, sa periuda, që shukon periuda që të ka artë ftesa, masove të ka artë tjetra edhe tjetra? Me thonë që për 24 orë... Dyja të artë, po. Switzerland, ajo veç jabë ta njësë atje, po tani pandemija që në ka shkatru kejtë, dhe me thonë, i ku mbojë 2 audicione, tani një pauzë, puna për shkatë pandemisë, edhe ta shte, ta apliku veç ti ishë për Got Talent, edhe atje më pranu. Që shpon ti është kur përden që zoni jëtë puna jo të ka vlirë, sëpse ne të muzika realisht është më kemi fillu edhe me bu muzikë me vlirë, të mirë fillë, nuk është që veç po boj muzikë. Si do mos kove të fundit kemi shumë talentri, prej kohës kur ka fillu edhe pandemija i kemi pane për Facebook që shumë persona kanë zotë bukur të mirë edhe që presin me shpërtim botën e muzikës. Që shpon djeshte? Për thashtë edhe ma herët në Shqiptarë që jemi shumë talenta. Kështu që pëndina shumë mirë edhe është nësime për kra vendin të thëndë. Edhe kjo është ma e mira. Sa i përket Amerikës, do shta po kima shumë kureshti e më shku në Amerikë, dim që Amerika është burimi i shumë ondrave që buon realitet. Po, a mos... Kur është njësja, kur është ndështë ato që duhet me bo pregatitjet e fundit? A ka në i datë saktume? E jo, për shkak pandemis, me data jemi shumë keq. A mo halojemi në bisedime, që shtashtë dhe ma jetë me menagjerë. Po, Leonita, ati edhe tekst shkruse, e falem pak për botën e aktrimit, muzikës në përgjithsi, shkrun edhe tekste. Tekstet... Qështë ka fillu me shkru tekstet? Ndështë atë ka pëlqy prej fillimit? Qështë e vogëlim ka pëlqy shumë me shkru, edhe ta një CD-në por që kemi bo me një band Switzerland, plus të janë, edhe atë kom shkru disa tekste, është edhe në Spotify, është edhe në YouTube. Edhe të ka pëlqy gjithë mu me shkru. Qëka të pëlqy ma shumë me shkru për qëka në përgjithsi? A ka në esen që në tekstet e tua shprej ma shumë dashni, probleme, shoqni? Qëka orientohesh ma shumë? Në përgjithsi. Në përgjithsi, kështu. Në përgjithsi orientohesh në këto tekste. Mirë po, okej, ty të kemi vajzë tre stil tjetër të muzikës, po muzika populore. Sa të pëlqenë? Me kësyn do shta dhe balë, me naj nej, me shuqnim, përgjithsia ke provu edhe vetë, me bu në shta naj kong populore, me këthy me një stil pak më ndryshe. Normal, muzika populore më pëllqen shumë, me kësy nuk di. Zdir me kësy? As ke provu eq? As po të pëllqen me kësy balë? Ama me këthy me naj stil e kështu kom pas provu. Vecë mirë është, është një farë atmosfere që këmë lidhë të qëqnija, familja, dy qësh bëhet atmosferë. Na jemi shqiptarët i këpundit, përveç që jemi talenta, e kemi edhe në gjak festat dhe këto organizimet e ndryshme familjare. Po, a kishë me ndu najherë me bu naj duet me naj këngëtare populore, për shambull? Pse jo? Kishë mujtë me eksperimentu. Vecë a kishë aksin stil të avë. Në stil të anën. Kishë mujtë me eksperimentu. Gitariste dhe me piano? Gitariste, pianiste dhe drums. Edhe drums. Qësh ke fillu me krejt këto? Cila u kanë instrumenti i parë muzikor që e ke ekzekutu në i kongës e në i muzikë? Instrumenti i parë është, dhe më thonë, gitarja. Po, përveç gitarës, qësh të është edhe piano, edhe drums, po gitarja është e parë. Gitarja të pëlqenë mas shumë të. Po, le studiojë muziken edhe... Dhe më thëmë për këtë asyë është instrumenti por është gitarë. Cilë në qytetë në Zvicër jetoj? Basel. Edhe mes Bazelit, Prishtinës, besojnë, cilin vend këto je në Kosovë? Prishtinë. Prishtinës. Qka shemë Prishtinë që nuk i atje dhe qka ki atje që s'ka këto? A ka diqka që kur të vishë të thushë qërë që i rëdha për që të cënë? Shëshnia edhe normal këtë... Këtë popullë i shqiptarë të qyshë. Atje, mirë, atje, rinia shqiptare në përgjithsi në Zvicër, ku mbanë para pandemis, kur jënë bajtë në eja të ndryshme, organizimet të ndryshme, si të mos për festat ndryshme, ke qenë prezente edhe ti, Leonita? Po, pa tjetër, ku mbajtë edhe koncertet ndryshme edhe atje, edhe në eja të ndryshme, ku
po morë parasysh edhe pse jemi kohën Zvicër, ose me shoqëni zvicrane, ku performu edhe Shqip, edhe tepër jam knaq. Edhe i knaq. Po, saj përket videoklipeve, ke mendu me startu me një videoklip kështu tamam profesional ose diçka? E ki nëj plan ose ke bu nëj plan? Po, e kemi në plan, dhe më thonë, vitin 2022 persona që përfundojmë edhe një album tjetër, me një band tjetër zvicrane. Pra ti bashkëpunon me bindë zvicrane? Edhe me startu me videoklipin tonë. Edhe me startu. Cilat jona e veçantia e Leonitës që ka qak me pas në videoklip të vetin? Unë e di që e ki një stil të veçant edhe i pak ma ndryshe se tjerë. Ka shumë sallë në që kom qef. Po që ne kina mi prit kur të qetë të videoklipin edhe kina mi po ato. Po, këngët me ndonë mi shku krejt tuat vetë? E jo, tësh masive që edhe punojna me menagjerën edhe pashkë i bojna, pse jo. Edhe pashkë. Cilë është këngëtari që të pëlqenë shumë që i kishon për qefi, angon muzikën, këngët, edhe analizojnë do këty të aman artist në punën që e bënë, ose për shtatët shumë e stilin tënë? Në faktë në gojë shumë metal, edhe Iron Maiden është bendi jam i preferu. Po edhe Metallica, Lana Del Rey është një prej favorite. Edhe gjithmonë e kom ondër me u bo si... Më shumë sepse ke një zëtë veçant, i bën këngë të në formën tane, stilin të në veçant, kështë që urej shumë. Te ke marë gitarën sët me vete, që gjithë që unë të falen dërej shumë, e keni këngë apo 2-3 këngë mi performu për neve? Sa të dënë. Sa të dënë, okej, pra unë po e përfundoj këto bisedën, po unë po të falen dërej shumë, nëse ka diçka që unë kom haru me të pytë, ose diçka me shtu, atëherë njërisht mund është me u shpre, edhe me nga tregu, po për ndryshë të uroj edhe njerë suksese, dhe neve nga vjerë shumë mirë që një shqiptare ka marë pjesë, ka marë ftesë, tjetë edhe në Voice of Switzerland, edhe me shku në Amerikë, kështu që cilën të zgjedhsh është mirë edhe është shumë bukur kur e ki një menagjere femën, sepse femrat kuptohen shumë mirë me njëna tjetërën edhe më të rëjë shumë suksese. Atëherë, për një ve, para se ta përmbyllë bisede me juve, nëse i ki 2-3 këngë, mundësh me i po për një ve, edhe me po shikusi se qëfar zërit bukur ki, unë të falenderoj edhe njëherë edhe të rëjë rrugë të mbarë kur do që të kthehesh në Zvicër. Faleminderit shumë pasia Isenia. Po, mishë të mi të dashur, e po të bisit dhe mbash me Leonita Asllani, një vajzë e rinë mush, po shumë e talentume. Në fushën e artit është këngëtare, tekst shkruse, aktore, po presim edhe deputimin e saj si aktore. Realisht është edhe pianiste e kitariste, një po shkëputëm i për pak dhe po këthejemi në studio me performancën e Leonitës. Say this badge of me, yeah. Ooh, I can't use it anymore. It's getting dark to see. Yeah.